Do të ndalemi tani në hapësirën e intervistës, e pa tjetër që do t'ja kushtojmë minutat në vijim, pikërisht zhvillimeve të sotme që vinë nga Brukseli, ku edhe sot Shqipëria sërish u zhgënjye e me sa duket nuk u hapën përsëri negociatat për të disatën herë. Për të folur për këtë temë, unë kam kënaqësin të kemë me mua në studio, zotin Tritan Sheu, deputeti Partisë Demokratike, por edhe në cilësinë e ish-ministrit të jashtëm, pa tjetër për të diskutuar të gjitha zhvillimet. Përshëndetje, zotin Sheu, faleminderit që jeni me mua këtu në studio, si i pat zhvillimet e sotme në Bruxelles, pas një fije shpresë, le themi, drite që u dha një ditë më parë, ku, apo nuk e besuat jo, fare në, atë momentin që... Jo, unë të them të drejtën e unë e thashë që dje, po? Që nuk duhet kemi shumë iluzione për atë, nuk parashikoheshin gjëra të mira, dhe realisht në Shqipëria nuk po ka gjëra të mira që prej vitit 2014. Që nga vitit 2014, gjatë gjithë periudhës qeverisjes së maxhorancës, është ndërprerë kryesisht procesi integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jo vetëm ndërprerë, po thuaj ka bërë hapa mbrapa. Në çë kontekst? Në kontekstin që, në qoftë se në 2013-14 ishin tre kushte, ato u bën 5, u bën 7, u janë bërë 15 ashti, janë tre tjera më tepër shkojnë ja afër 18. Por Bashkimi Evropian thotë që i kemi plotësuar apo? Bashkimi Evropian thotë që i kemi plotësuar, por ne s'po pranohemi. Pra, do të kuptojmë qartë gjuhën e foljes. Në qoftë se Shqipëria do kishim plotësuar konditat, do kishim realizuar standardet dhe do të jemi shumë koshin midis nesh, nuk i ka realizuar, qoftë në politikat e brendshme, qoftë në luftën me krimin, qoftë për administratën, qoftë për korrupsionin, qoftë për zhvillimin ekonomik, qoftë aventurat politike që bën në rajon me Ballkanin e Hapur dhe me Serbinë, e lidhet me Serbinë, ne jemi në vend të cilës më parë jemi mbrapa me standardet e integrimit evropian. Pra, në këtë mënyrë, procesi jonë integrimi është blokuar. Në qoftë se e përsëris, në të kishim realizuar standardet, nuk kishte forcë na pengonte. Sepse procesi integrimit bazohet mbi standardet realizuara nga secili vend, është individual. Ashtu si që hapi negociatat Malizi, ashtu si hapi negociatat Serbia, ashtu si kanë hapur vendet tjera, do t'i hapte dhe Shqipëria. Pra, mos e fshihemi Holandës apo disa vendeve nordike që në fillim ishin skeptik, tani duket se është Bullgaria. Ishin me të drejtë, do thoni ju. Ishin skeptik se ne nuk kishim realizuar standardet. Pastaj që Gjermaninë që të vendosi 15 kushtet. Po. A pra, mos harrojmë dhe ato kushte janë akoma. Edhe dje deputetët gjerman tan janë kushtet tan. Pra, në qoftë se do të kryeministri Rama kur i flet popullit tij thotë është Bullgaria. Madje sot i foli me gjuta ashpër edhe gazetarëve. Rama e krijoi vet alibinë Bullgarisë. Po. Vite më parë, se nuk e sonde fare si problem, e krijoi ai vetëm e vetëm për të maskuar dështimin e integrimit evropian të kësaj qeverie. Për të maskuar pikrisht mos realizimin e konditave që duan Shqipërisë për të hapur negociata. Dhe është me shpresë tashti të një vendimi politik së bashku me Maqedoninë e Veriut, e cila parashtyet të ndryshme bllokohet nga Bullgaria. Por bllokimi i Maqedonisë së Veriut nga Bullgaria nuk ka fare të bëjë me Shqipërinë. Shqipëria është një shtet i pavarur, Shqipëria është shtet sovran, Maqedonia e Veriut është shtet tjetër dhe nuk ka asnjë lidhje me këtë gjë. Lidhja është bërë vetëm e vetëm u nxit nga Rama në fillim fare, vetëm që të maskonte mos realizimin e konditë e kushteve dhe standardeve tona, dhe tash i kanë ngelë si një lidhje me shpresën që dhe Shqipëria të trigjë zvarr nga Maqedonia e Veriut. Pra, po nuk u fut Maqedonia e Veriut, nuk futet Shqipëria, që është absurditet. Por Bashkimi Evropian del me një deklaratë të tillë, thotë Bashkimi Evropian e pretendon këtë gjë. Bashkimi Evropian ra dakord me këtë rrugë, sepse Shqipëria nuk mbushi standardet. Qose Shqipëria do të kishte mbushur standardet, edhe vitet e parë ne sot do të ishim duke realizuar kapitujt e negociatave. Jo më të presim hapjen e negociatave, megjithëse Rama ka hedhur disa herë fishekzare, ka hapur disa herë shishe shampanje, duke thënë që u hapën negociatat, ku janë negociatat? Po. Ku janë? Sa herë u deklarua që u hapën, sa shishe shampanje u hapën, sa herë u hodhën dhe fishekzare në mes Tiranës, ku jemi? Pra ishte gjitha show, gënjeshtra, pse për të maskuar dështimin e plotë të kësaj qeverie në të gjitha planet, në planin e brendshëm, në planin e të drejtës, në planin e demokracisë, në planin e kundër krimit, edhe në planin e jashtëm, që tashmë është krijuar dhe një hallë tjetër shumë e rrezikshme, lidhja patologjike e Ramës me Vučić. Ndërvartësia patologjike e Ramës nga Vučići. Është e qëllimshme se kjo ishte pyetja që do të bëja, sepse ka një është vënë re një, le të themi një punë e dobët e komisionit punëve të jashtme,
me qeverin e zotit Rama, jo, nuk është... E keni fjerë me Parlamentin Shqiptar, Komisioni Punëve të Jashtme Parlamentit, nuk është inexistent. Është inexistent, pra është vënë re dhe është komisioni... Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Shqiptar, ku unë jam antar, është inexistent. A kjo direktive, a mendoni ju se është direktive zotit Rama? Krejtësisht, është i blokuar totalisht. Pse? Që mos japim mundësi diskutimit të deputetës, në komision e jashtëm, jemi dhe ne deputetë opozitës, do thonim mendimin tonë, do të rrishim vëmendjen, do ngrinim probleme, dhe prandaj, komisioni jashtëm është i blokuar totalisht, është i paralizuar të nuk funksionon, nuk ka, Parlamenti Shqiptar nuk ka komision të jashtëm. Ai ka kohë që nuk mlidhet, edhe kur është mbledhur, herë e fundit është mbledhur për krimbat e detit që dëmtojnë skafin e anijeve, pra ky është komisioni jashtëm i Parlamentit Shqiptar. Është inexistent, është turpi botës, që komisioni më i rëndësishëm i Parlamentit, që është komisioni i jashtëm, nuk ekziston. Nuk ka guxim të mblidhet, maxhoranca nuk e mbledh, e ka bllokuar totalisht dhe nuk lejon të bëhet asnjë diskutim përveç krimave të detit atje. Pra, ky është realiteti i komisionit të jashtëm i Parlamentit Shqiptar. Nuk ekziston. Kjo çështje, zoti Sheu, është nëse është me direktivë të zotit Rama. Kjo është aptini të bindur që kjo është me direktivë të mazitet dhe me bindje të verbër. Po pse? Është më i prirur zoti Rama që të shkojë me që ju nisët të flisnit për marrëdhëniet e tij me Vučić. Edhe tashmë jemi edhe në këtë fazën e opozitës. Zoti Rama dhe kjo maxhoran do të mbylli gojën deputetëve që flasin gjërat siç mendojnë ata. Dhe fatkeqësisht këtu kemi edhe qëndrimin e deputetëve të maxhorancës që heshtin si fia e barit, që nuk kanë guxim të thonë asnjë fjalë, që rinë vetëm të heshtur sepse nuk kanë kurajon të thonë një mendimin e tyre. Kjo është problemi i madh. Pra komisioni i jashtëm e përsërisht është inexistent, nuk ekziston më në Parlamentin Shqiptar që prej fillimit të Parlamentit Shqiptar. Me që ju e konfirmoni se patjetër ju jeni edhe pjesë e atij komisioni edhe si deputet edhe si ish ministri jashtëm edhe si njohës i politikave patjetër të jashtme. Por le të themi që ka prodhuar kjo inekzistencë e këtij komisioni ka ishte rëndësishëm një ulje të pritshmërive të shqiptarëve për antarësimin në Europë jo, apo jo? Nuk e them të gjë. Kjo ka prodhuar një gjë. Po. Ka ndikapuar punën e parlamentit. Se të paralizosh totalisht komisionin e jashtëm, të mbyllësh gojën. Nuk është parë në asnjë formë të flitet në komisionin e jashtëm, do të thotë të penalizosh parlamentin, handikaposh parlamentin. Do të thotë mos ngrësh problemet. Padyshim pasaj gjithë procesi dëmtohet se po sillet problemet, po nuk i the problemet si janë, padyshim nuk korrigjohen. Se është presioni që bën komisioni normalisht gjithë botën, presioni që bën opozita, presioni që bëjnë deputetët e vetë maxhorancës, kur kanë konsciencën e tyre që shtyn përpara dhe qeverinë shpesherë. Kjo nuk po ndodh. Komisioni i jashtëm është paralizuar, po vetëm komisioni i jashtëm, janë paralizuar edhe seanca plenare, e cila nuk lejon të diskutohet asnjë çështje me rëndësi, përveç me iniciativën tonë. Ju shikoni, ç'po ndodh me rezolutën që ne paraqitëm për të njohur dhe dënuar genocidin serb në Kosovë. U bë 3 javë gjysmë që kemi paraqitur këtë rezolutë, e kemi dorëzuar në protokollin e parlamentit. Rregullora e thotë që brenda 3 ditësh duhet diskutuar në seancë plenare. Brenda 3 ditë duhet diskutuar në konferencën e kryetarëve, kanë kaluar mbi 3 javë, akoma nuk është diskutuar. Sot, kryetarja në mënyrën më të çuditshme në botë, thotë që e biseduam herën e fundit në mënyrë sekrete. Si e biseduan? Pa shpallur asgjë në website në rreth të ditës të mbledhjes që do bëhet, pa shpallur asgjë në website për ato që diskutua, konferenca e kryetarëve punon me transparencë. Pa ftuar në atë konferencë atë autorët e kësaj propozuesit e kësaj për të prezantuar siç është rregulloria, dhe tash i thotë që thoshte sot që e diskutuam si e diskutohet. Dhe do ta diskutojmë komisionin e jashtëm, nuk diskutohet komisioni i jashtëm. Kjo rregulloria e këtyre mocione me debat dhe rezolut është 3 ditë pasi dorëzohen në tani ka humbur afati. Ja, jo nuk e kalon fare afati, atë që kanë asnjëherë. Dakor. 3 ditë mbasi dorëzohet në protokoll. Duhet diskutuar në konferencën e kryetarëve dhe nga konferenca e kryetarëve nuk kalon në komision të jashtëm, kalon direkt seancë plenare. Atje pasaj maxhoranca mund ta bllokojë, mund ta rrëzojë, mund të votojë siç votoi, siç bëri për rezolutën për genocidin Srebrenicë, mund të bisedojë, por ama është i detyruar ta sjellë në seancë plenare direkt nga konferenca e kryetarëve, pa kaluar fare në komision të jashtëm. Dhe kjo është gjendja, kjo është situata. Prandaj këtu kemi paralizuar jo vetëm komisionin e jashtëm, që nuk ekziston më. Unë e përsëroj, komisioni i jashtëm nuk ka parlamentin shqiptar. Komisioni i jashtëm herën e fundit që shmarr me krimbat e detit, mbasi tjetër. Vjen keq e dëgjoj këtë dhe është konstatuar nga gazetarët edhe nga gjithë ata që qëndrojnë aty dhe ndjekin punën e komisionit. Por ama, jo vetëm komisioni i jashtëm, por dhe seanca plenare nuk lejohet të diskutojë çështje madhore,
si që është kjo rezolut për genocidin sërb në Kosovë, dhe edhe pra të në Srebrenicë, bile edhe një përpara për genocidin rus në Ukrainë. Të treja u blokuan nga kjo majorancë. Pra kjo është një problem i madh i këtij. Zotëshëu, si e shihni ju qëndrimin e kryeministrit? Tashmë është bërë palë, sa duket. Jo palë, por le të themi përdor të njëjtën gjuhë bashkë me Vučić, teksa edhe me kryeministrin Maqedonisë, teksa ka një qasje ndoshta edhe jashtë gjuhës diplomatike me cilën i qasen bashkimit evropian, një gjuhë të ashpër, her pas here vënë në lojë. Sot kulmoi me ne do të bëjmë Europën tonë. Do ta Europën tonën do bëjmë. Do ta thellojnë çikë çështje. Po. Nuk është palë, këtu është tellall. Pikërisht, shefi, ka thirrje të mëdha pasionante, duket si një lojë adoleshentësh. Shefi është Vučići. Modos, modo. Shefi është Vučići. Ai luan për interesat e veta, pa. Për interesat e Serbisë. Interesat e Serbisë nuk janë, dhe vizioni i Serbisë, siç duket qartësisht, nuk është perëndimi, nuk është bashkimi evropian, është Rusia. Interesat e Serbisë dhe tentativat e Serbisë edhe në rreth Ballkanit hapur është të krijojë hegemoninë e saj ekonomike dhe politike në rajon. Është të sfumoj krejtësisht pavarësinë e Kosovës dhe të krijojë në këtë mënyrë një Jugosllavi të re edhe me Shqipërinë brenda. Po. Gjë për cilën Rama është e lallë, kurse ai Maqedonisë është thjesht një shtojcë atje azim shumë së shtej. Dhe në këtë mënyrë kanë hyrë në një lojë shumë të rrezikshme. Sot Vučić tha një fjalë shumë të rrezikshme në Bruxelles. Po, çfarë u mbeti? Nuk është puna thjesht me batuta dhe me gjëra, ato janë çesharake, ato bëhen çesharak. Po Vučić sot tha një fjalë me peshë, me peshë them. Ishte me peshe, peshe shumë serioze, por shumë e rrezikshme. Tha, në qofë se nuk doni të keni luftë në Balkanta, duhet Balkani hapur. Pra, në qofë se nuk doni të keni luftë në Balkan, hipni hegemoninë Serbisë. Në qofë se nuk doni të keni luftë në Balkan, lejoni Serbisë, mos shkoni drejt pavarësisë Kosovës, po sfumoni pavarësinë e Kosovës. Ishte një fjalë shumë e rëndë. Vučić kërcënoi sot me luftë. Në kushtet kur kemi një luftë në Europë, ajo amplifikohet pastaj. Vučić kërcënoi sot me luftë. Në qoftë se nuk do të jepet hegemonia Serbisë në rajon, nuk krijohet Ballkani i hapur, dhe në qoftë se Kosova nuk futet ndër të hegemoni. Kjo ishte fjala e Vučić sot, dhe domethënia e Vučić atë mos harojmë se Vučići ose Serbia të imperialist. Serbia, po. Tashmë po armatoset rënd nga Rusia. E shikoni ju të rrezikshme situatën në Ballkan. Shumë të rrezikshme me lojën që bën kryeministri jon. Po? I cili ka bërë që Shqipëria, shqiptarët, dhe jo vetëm Shqipëria, të humbi rolin pashësor për stabilitetin e rajonit, ky rol t'i kaloj Vučić, i cili po e treq rajonin nëpërmjet interesave të veta edhe drejtlindjes, dhe nga ana tjetër, në këtë mënyrë është krijuar një përçarje shqiptarëve. Nuk ka gjë më të keqe se këto politika të Ramës, të cilat bazohen pikërisht për të mos shkuar drejt BE-s dhe për të krijuar një front të ri, po? Të cilat vën prioritare marrëdhëniet Shqipëri-Serbi dhe jo Shqipëri-Kosovë. Vën në plan të parë Serbinë dhe jo Kosovën, e cila është natyrisht do të ishte partneri jon kryesor absolutisht në rajon, do të ishte lidhja jonë e madhe dhe së bashku do të bërim politika të mirë akorduar së bashku, të mirë diskutuar përpara së bashku, të mirë vendosur përpara së bashku, përpara se të diskutoheshin tavolime të tjera, kurse Rama ç'bën? Vendos me Vučićin sipas asaj që do Vučić dhe pasaj kërkon të imponohet duke denigruar Kosovën dhe udhëheqësin kosovar. Nuk ka gjë më të keqe se kjo. Ju bëni një pyetje tjetër të rëndësishme. Kush është qëllimi? Pse kush e ardhme? Unë ja u them qartësisht. Mendimi im është Rama nuk do integrimin evropian të Shqipërisë të rajonit. Rama e shikon të ardhmen e Shqipërisë në Beograd, në Stamboll apo në Moskë. Kurse ardhmja e Shqipërisë dhe shqiptarëve është vetëm nuk është as në Beograd, as në Stamboll, as në Moskë. Është vetëm në Bruxelles dhe në Bashkimin Evropian dhe në familjen evropiane, se është familja që i përkasim ne gjeografikisht, kemi të gjitha interesat tona, të gjithë historinë tonë, të gjithë vlerat tona dhe kemi provuar dy herë historinë tonë. Qoftë gjatë pushtimit të dhunshëm otoman, qoftë gjatë pushtimit diktatorial komunist, që sa dy herë që larguam, përfunduam në tragjedira shumë të thella për veten tonë. Pra, Rama nuk do. Pse nuk do? Ja u them pse nuk do. Sepse Rama po kërkon të krijoj një sistem autokratik, gjysmë diktatorial, të ngjashëm me sistemet autokratike të lindjes. Këto sisteme janë të papranueshme për perëndimin, për Europën, që bazohet në vlera demokratike. Një sistem i bazuar në autokraci, në korrupsion, në krim, gjë e cilën Europa se pranon. Pra, Rama gjen mbështetjen domosdoshmë vetëm te autokratët lindorë dhe kërkon në këtë mënyrë me çdo kusht të evitoj dhe të dëmtoj procesin integrimit ton europian.
dhe lidhja me Vučićin është një proces që e dëmton integrimin romen. Çfarë tha Vučić? Vučić tha një fjalë, edhe një fjalë shumë të rëndësishme sot. Vučić ka një gjë, kemi realist, i thot gjërat si janë. Vučić nuk i fshe, i thot. I ka krahët e ngrota. I thot Vučić është në marrëdhëniet e tij që ka me fuqitë më dha. Vučić i thot gjërat si janë. Thot lidhet me Rusinë, dependencë me Rusinë, mos shkëputjen me Rusinë, absolutisht shprehu atë kërcënoi sot rajonin e Europën me një luftë në rajon, nëse nuk është këtë sigurisë që Indien apo jo. Jo, ajo është nëse nuk pranohet hegemonia serbe në rajon. Edhe sfumimi i Kosovës, dhe nga tjetër një tjetër, që kemi pas shumë presione, shumë të mëdhaja, nga vende shumë të rëndësishme kundër Ballkanit hapur. E tha qartësisht. Sepse Ballkani i hapur padyshim që është një nisëm antieuropeiste. Është një nisëm që bie ndesh me proceset procesin e Berlinit, tregun me Bashkinë Rajonale, seftën me gjitha iniciativat e Europës dhe të vendeve të bashkimit Europian. Pra, ka pas presion. Këta nuk po të rriqen. I ngjan fakt një projekti të vjetër të Putinit për të bashkuar, i ngjan projekti ai pranoi qartë që Perëndimi nuk e do këtë gjë. Dhe ka presione të mëdha. Atëherë Perëndimi Berova ç'bën? Gjen mënyra për të mos përshpejtuar integrimin. Sot më thon nga regjia kemi vetëm 2 minuta dhe nuk dua që të ikni pa më dhënë këtë përgjigje. Mendoni, me që jemi edhe tek kjo pikë, mendoni ju që vetë Europa është drejt një shkërmoqje, le të themi, Europa, mund të ndodhi kjo Europa, apo Europa jo, ka bazat? Europa ka vështirësitë e saj, po kanë të bëjnë janë tek kalueshme. Dhe Europa është e bindur dhe e vendosur në integrimin e Ballkanit Perëndimor, pavarësisht ndonjë kundë që mund të ketë. Problemi është ne. Ne duhet të japim prova që jemi në gjendje të integrohemi, përmbushim standardet për të integruar dhe duam të integrohemi. Fatkeqësisht, me gjithë ojtan pak përpara, del që nuk po japin do mesazhe, por po japin mesazhe krejt të kundërta nga kjo gjë, duke dëmtuar veten tonë, procesin e integrimit, edhe duke rrezikuar që të përfundojmë diku lart në lindje. Shqipëria sot, duhet ta mbyll me këtë gjë, është në një udhkryq historik. Për fajt të kësaj qeverisje, për aventurat politike të kësaj qeverisje, për përgjegjësitë të kësaj qeverisje, Shqipëria është një kryq të madh historik sot për të ardhmen e saj. Nuk ka fatkeqësi më të madhe se kjo. Gjithatë ne do të flasim sërish bashk, se kjo temë sa duket nuk më përfundon jo, këtu. Është shumë e gjerë. Edhe është shumë e gjerë, por edhe shqetësim shumë i madh, kështu si dhe e mbyllët ju. Kështu që do ta lëm patjetër një ditë tjetër brenda mundësive tuaja, jemi sërish në këtë studio. Faleminderit. Ju falenderoj shumë për gjithkohën. Unë ju falenderoj, kënaqësi. Ishte kënaqësi.